Një ditë paradhënies së pretencës për Emiliano Shullazin, avokatët e tre të pandehurve, Emiliano Shullazi, Gilmando Dani dhe Endrit Qyqja, i kanë dërguar një letër kryeprokurores Arta Marku. Nëpërmjet letrës, ata i tërheqin vëmendjen Markut, që të garantojë se prokuroria do të jetë pa ndikuar nga asnjë palë në vendimarrje. Në letër, avokatët Ravik Gura, Vladimir Meçi dhe Denion Bogdani shprehet se antarët e grupit i janë servirur opinionit si përfaqësuesit më të spikatur të botës së krimit, duke dëmtuar rishqyrtimin e ftohtë dhe të paanshëm të kësaj çështjeje, ndërsa shtojnë se është dhunuar parimi madhor i prezumimit të pafajësisë. Kjo na detyron që të tërheqim vëmendjen tuaj në këtë moment delikat, jo për të kërkuar që të ndikoni në vendimarrjen e prokurorëve të çështjes, pasi ata janë të pavarur sipas ligjit, por për të garantuar se në vendimarrje ata do të jenë të pandikuar si nga opinioni krijuar tashmë rreth personave të pandehur, ashtu dhe nga ndikimet të tjera të ish-drejtuesve të prokurorisë, të cilët sikundër ka rezultuar edhe në gjykimin e çështjes, kanë pasur një rol negativ nxitës të paligjshmërisë. Avokatët pretendojnë se procedimi penal ndaj Emiliano Shullazit dhe të pandehurve të tjerë ka filluar në mënyrë të kundraligjshme, duke u bazuar në disa artikuj mediatik dhe pa prova. Dosja e Shullazit ka futur së fundi në kaos prokurorinë e krimeve të rënda, pasi refuzuan hedhjen e shortit për të gjykuar këtë çështje, pas largimit të Elizabeta Imerajt, që u emërua drejtuese e prokurorisë së Tiranës, dhe Nejt Nakuçit me pretendimin së smur. Refuzimi për shortin bëri që Marku të niste hetimin disiplinor për 10 prokuror, ndërsa 3 prej tyre i transferojnë në rrethe. Vendimi u kundërshtua nga prokurorët që tentuan të futen me forcë në zyren e drejtuese së krimeve të rënda. Për sa i përket seancës së nesërme, prokuroria bëri me dije se në datën 21 shtator se emrat e prokurorëve të dosjes janë vendosur dhe do të bëhen publik në seancën gjyqësore të radhës. Dy prej prokurorëve të çështjes janë Donika Prela dhe Gent Osmani.